mos arroni të nëndishtni në kanalin tonë në Youtube, duke bërë like dhe subscribe. Sekreti të kënjërzi që nuk së mure në njëherë është të këto gjëra që ata bëjnë gjithmonë. Si pas qendrave për kontrolën dhe për andalimin e sëmundjeve, larja e duarve është gjëja e parë dhe më e rëndësishmja që mund të bëni për të shmangur ftoje dhe viruset. Masajji Shumica e studimeve të regojnë se e masajët mund të zvogëlojnë angthin, presionin e gjakut dhe të nga dalsojnë rajjet e zemrës, kështu që shumica ndimojnë në letësimin e stresit i cili është nga gjërat kryesore për ndërtimin e imunitetit. Dush i fëtot Ata që bëjnë dush me ujtë të fëtot pohojnë se kjo i ndimonë kërë ata kanë mungesë energjie, migrene, qërkullimet të dobot, madje edhe dhimbje përfitimet shëndetsore të dusheve me ujtë fëtot nuk janë përvuar, por autoria i gjash tapave të thjesht për të maksimizuar energjin tuaj, uaj, Mary Ann Bauman, thot se nuk mund të bëjë dëm, edhe pse një dush i fëtot 10 minutës mund të jeti të lirueshëm gjatë provoni një dush me ujtë fëtot një minutë në dimër. Nëse keni probleme kardiovaskulare, këshilohuni me mjekun pasi ndryshimet e papriturat të temperaturës, mund të shkaktojnë ngritje të presionit të gjakut. Gjengjefili Gjengjefili ka qenë një rënjë e cilë andimon kundër shumë së mundjeve të stomakut dhe besohet se stimulon gjithashtu lëngjet e ti. Përmjërson shëndetin e zorëve dhe tretjen, është më mirë që të bluani gjengjefilin dhe të hani ose të avendosni në qaj, thot doktor Sarah B. Graves nga spitali i Prisbyrian në New York mund të jetë gjithashtu i dobishëm në format të tjera, të thata, pluhur dhe të gatuar. Qepa Qepot janë të pasura me antioksidues që e forsojnë imunitetin dhe luftojnë inflamacionin, thot doktoresh Karmia Borek, profesoresh në Departamentin e Shëndetit Publik dhe Mjekësis Familjare në Boston, Shëbëa. Kjo do të thotë se përveç forcimit të mbrojtjes kundër sëmundjeve të, të përditshme, me siguri ndihmon edhe në forcimin e shëndetit të zemrës. Nëse ju shqetëson aroma e qepës, doktor Borek thotë se ekstrakti i qepës është një alternativë e shkëlqyeshme, pa erë dhe madje ka një përqendrim më të lartë të komponimeve të fuqishëm që e bëjnë qepën një super ushqim. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe.